Mirë mëgjesit gjithve, mirë se keni ardhur, juftoj të ngrihemi në këmbë për ta filluar shërbesën sot. Kënga me numërin 130, Qelli Zbriti, 130, 130. Bekoje këtë shërbes Perëndi, lutem që ti ta marrësh nderin dhe lavdin nga çdo gjë që do të bëj. Në emrin e Jezusit lutem. Amen. Mund t'uleni? Kënga tjetër, kënga me numër 117, sa e gjithë bota ta di. 117. Sa qi bota
Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur gjithë sot. Falenderojm Zotin për freskinë që kemi këtu brenda. Ndonjëherë bëhet pak ftohtë. E pastor Majkun kam gjithmonë e ngacmoj për një humor që bën. Kur jashtë është vape madhe, ai zakonisht i bënte këtu brenda aku. Dhe thoja nga sa raja na bën akunaj këtu. Kur ishte ftohtë shumë jashtë, e ngrohnim shumë këtu dhe thosha nga akunaja vinim sa ra brenda. Por gjë, ne nuk do gjejmë kur paqe, sido që ti kemi kushtet, nëse nuk njohim vërtet Zotin e nuk rritemi në fjalën e tij, kështu që lavdi Perëndis që kemi bekimin të mbledhemi edhe ta adhurojmë së bashku. Falenderoj Perëndin që pavarësisht kohës, ne i vazhdojmë takimet me fëmijë. Falenderoj Zotin për gjithë ata që punojnë me fëmijët, janë një grup gjithë i mirë, njerëzish besnik që japin kontribut. Edhe duhet të nxisim edhe ata për ju që nuk punoni me fëmijët e tij, duhet lutemi për ta, duhet lutemi për njerëzit që punojnë me ta. Dhe gjithashtu për të rinjt, ndërsa afron takimet verore për ta, do fillojmë të mërkurën, të mërkurës do kemi takim lutje, por do kemi klasën anglisht të vazhdojë lart të fëmijët, e mërkura deri të shtunën. Dhe gjithashtu po afron dhe kampi për të rinjt, që do të qendrojmë lutje edhe për këtë, sepse kemi nevojë për mbrojtjen e Zotit. Kështu që e di që disa nga ju që jeni më moshuar, disa pensionistë, disa gjyshër, keni parasysh ndonjëherë duam bëjmë ca gjëra, pastaj çfarë bëjmë? Po e pritse s'kam fuqi. Po ama kemi fuqi të lutemi apo jo? Kemi fuqi të kërkojmë Zotit, të bekojmë kishën tonë, që të ecim përpara për lavdin e tij, edhe që të bekojnë gjithë ata fëmijë të rinj e gjithë ata që shërbejnë. Kështu që falenderojmë Perëndin, ndërsa po këndonim këngën Qielli zbriti, ky është lajmi i mrekullueshëm i Biblës. Që Zoti nuk është vetëm atje larg, por ai erdhi duke sjell fjalën e tij, duke sjell frymën e tij, duke sjell vetë Krishtin, që është fjala e gjallë Perëndisë që do e shohim edhe sot. Kjo që ndërsa do vazhdojmë më pas me këngët, i ftoj të ulim kokën, mbyllim sytë dhe të lutemi. Perëndit falenderoj Zot, falenderoj Zot për këtë privilegj që na jep vim të këndojmë ty o Zot. Falenderoj për këto kushte Perëndi që janë më mirë se jashtë. Të lutem o Perëndi, vazhdosh të prekësh zemrën tonë o Perëndi, të largojmë shpërqendrimet, të largojmë sprovat që kemi, e di që janë reale për gjithë ne, për të fokusohemi tek adhurimi yt o Zot, si shkënduam dhe këngën, qielli zbriti. Sepse ti o Zot na u afrove, ti o Zot na dhe një jetë të re, na dhe një shpresë të re o Perëndi. Dhe të falenderoj për fjalën tënde o Perëndi, që është e vërteta që vazhdon dhe sot. Nëse zbatohet, e shojmë vërtet bekimin e saj në jetën tona. Dhe kur nuk e zbatojmë o Perëndi, shojmë vuajtjet, shojmë sprovat që nuk mbarojnë. Nuk lutem o Zot bekosh çdo aktivitet që bëjmë. Lutem mos jenë vetëm aktivitete, po të jetë vërtet një kohë ku inkurajohemi, ku ndajmë mësimin tënd, fjalën tënde, ku ndajmë jetën tona o Zot, ku bisedojmë, ku inkurajojmë njëri tjetrin, ku japim shembull për njëri tjetrin o Zot, duke filluar që me fëmijët. Falenderoj që janë disa fëmijë o Zot besnik që vinë me këmbgulje, prej jetës e tyre o Perëndi. Mos i lejo të rriturve, ti pengojnë ata, të vinë tek ti, të rriten sipas fjalës tënde o Zot. Ndihmoj o Zot prindrit, gjyshit që kanë, pjesë e mirë e fëmijëve vinë vetë këtu. Ndihmoj që të influencojnë ata prej tyre o Zot. Nga shembulli që mësojnë Krishtin. Beko të rinjt o Perëndi, ndihmoj mos të heqin dorë. Siç thotë Isaia, që edhe të rinjt lodhen. Sa do energji kanë, sa do fuqi, ama lodhen. Dhe ka nevojë që ti t'i japësh krahas si shqiponja. Gjithashtu ne të rriturit, gjyshërit o Perëndi. Vjen një kohë na duket sikur jeta po kalon, ikin ditët. Na ndihmo të rifitojmë shpresën në ty o Zot, inkurajimin e brendshëm. Ku e dim se kemi një fitore Krishtin, ne kemi një përjetësi të përsosur o Perëndi. Beko nevojat që ka secili, beko o Zot, njerëz që kanë smundje. Njerëz që kanë pengesa dhe barriera, jo vetëm fizike, po edhe shpirtërore, edhe familjare o Zot, edhe në shoqëri, e di që të gjithë ne kemi brenga tona, na ndihmo mos gënjehemi o Zot, ti besojmë Biblës dhe ta zbatojmë, e të shohim se si ti i zgjidh gjitha këto Perëndi. Lutem që ti të marrësh në fund nderin, të marrësh lavdin, na ndihmo të vazhdojmë adhurimin me zemër të kënaqur në ty o Zot, na mbush në emër të Krishtit lutem. Amen. Vazhdojmë me këngën tjetër, kënga me numër 111.
atë shkoj u nduar that 111. Oh,
Mirë. Le të kërkojmë bekimet e Zotit, na prekim mendjen, zemrën, edhe që fryma e shenjtë na e bëjë njohur fjalën e Perëndis, siç e them shpesh. Çka kemi thënë? Bibla është e shkruar apo jo? E zeza mbi të bardh, por nëse nuk i lejmë frymës që ta kuptojmë, që gjërat frymërore apo jo, kuptohen nga fryma thotë Bibla, atëherë ne jemi thjesht njerëz që të mësojmë me intelekt, po nuk do të dimë dhe nuk do kemi qëndrimin e duhur në zbatimin e fjalës. Që që le të lutemi, dhe njërë Zotë prek mëndje tona, prek zemra tona, Zotë. Lutëm për ndina ndimo të vim para te si skamës në frymë, si shta Krishti, të varfër në frymë. Vim para te, o Zotë, duke larguar mendime tona, ide tona, krenarin tona, Zotë, e të lejmë kësaj fjalet përjetëshme, qëndrushme, që të veproj edhe të në japi bekimet njëtë, o Zotë. Si që kënduam dhe këngën, që këto sprovat jetës janë pa kuptushme, të jenë bekim nëse nuk vinë fjallën tënde. Aty shojmë se si i kalbim me ty, o Zotë, edhe se si a daljëm. Që bekojë të ko, ti të marrësh, o Zotë, nderin dhe lavdin, dhe gjithashtu, ne të marrim menqurin për që juar bekimet e tua, o Zotë. Me mërë të Krishtit lutëm, amen. Mirë, po mendoja ndërsa po luani muzikë, sa më shumë studion fjallën e Zotit, sa më shumë qëndronë në të, bëj pak sens fjallët e Jeremias, nëse këtë gjuar diku, Jeremia ishte profeti i vajtimit, që thotë, e disi ta Jeremia, e mbylla me fjallën e Perëndis, nuk do flasë më, sepse ishte shumë i shkura juar, për pasaj që tha, nga që një të fjallën, fjallën të si një zjarë, që do të dalë vetë nga goja ime. Që që shtaj që kemi folur këto i javë edhe të mërkurave, duke thënë që Biblion e marrin dhe nditët e mira dhe nditët e vështira, që mirë ta kemi me vete në mendjen e zemër dhe dim se si bekohemi dhe se si edhe dështojmë dhe gabojmë kur nuk e zbatojmë fjallën e Perëndis. Dhe komentoja për dhuratat, Biblia është një libër manitës që shumë njerëz që flasin botë, nuk e kuptojnë kollaj, si se kuptoni me dikur, po fletë shumë për dhuratat. Dhe gjithçka që vjen nga Perëndia është dhuratë. Kam miq që thonë, jo se dhe Zoti që besoni ju thotë, bëj këtë që të t'jap këtë. Dhe bëhet dhe besimi, themi si tip interesaxhin, e ke parasysh? Por çka do të besimi vërtet mbi vetë? Kemi thënë si me prindin, kur ti kupton vërtet që prindi po të bekon, po t'jep dashuri, apo jo, po mundohet për ty. Prindi pret që ti t'ja kthesh nga zemra të dashurive, kuptojmë? Dhe me Zotin kështu është, kur kuptojmë mirësinë e ti, është diçka që duhet buroj nga zemra jo, nuk është vetëm nga interesit dhe nga frika. Dhe, po me doja për dhuratat, nuk e di, sot jetë një epokë që ka shumë dhurata, apo jo, sidomos brezi i fëmijëve, rriten me shumë gjëra, unë po mendoja në fakt për njësa dhurata ata që janë brezim dhe më lartë, pak në Shqipëri, nuk e di në Amerikë nuk e qënë pak pare në mi, po edhe ata kanë pasur sfidat e tyre. Mbajmë një nga dhuratat e para, da që kushin pa mund se një model ditë në Shqipëri. E në prasush, kur njën të trek në vitet 80, 90 edhe 70, po mështë 80 kanë din, do një karos me një kajtë barë, me si me rota, në pa një mund të bërë. Qa dhuratë ishte për muaja? U thyë e lidhnim se s'kishim tjera. E di kam folur me gra, me vajza, një kuku në bani mënd, lecke, a qa ka qënë, ose i bënjë dhe vetë. Dhe ruaja me shumë dashurit, themi, se s'kisha tjetër. Pastaj, ma mënd në shkoa plajë, janë këto topat me njyrat letë, ma mënd kur dori njerë topat me njyrat. A i topi, sigurishte, ke prasysh, gja mënd shmuar njetë. Ani janë këshu hidhen, qajnë, s'pyt njeri, i fitojnë, për shumë ka dhe këtu të rinjë që i ka fituar, kanë qenë fëmijë, edhe i sjellin për ndihmuar tjerë, që mirë dojnë, dhe abdi Zotit. Po të them, ka thotë. Dhe një gjë që mbaj mund ishte një top plastiku, ato të ziti, mbani mund ato topat, si gjyde. Dhe a i ka qenë bekimi madhë, se unë, si shumë tjerë, me qaj i bunin topat, me letra, i mbani mund qurat, me qese, i lidhnin me tel, ose militar, dhe shindurat atë shumuara. Qa ndodhi? U përmirësua paketa. Ke përësysh në Shqipëri. Dhe mbajmon që duke u bratur e shenë, duke u rritur, një nga bekimet më të dhajë që pata,
më dhuruan një biçikletë. Ndihmua me krizën Kosovë, dhe kur thanë do na blejnë biçikleta, nuk e kuptoja, se kisha i tension, më çfarë thonë ta do blejnë biçikleta. Kur erdhi biçikleta, pas edhe biçikletë. Edhe u prish shpejt me qera fjala, se ishin ato madrat e parë. Ishte biçikletë që ishte e para që kisha. Pastaj mbrapa më dhanë dhe makinën. Dhuratë. Tash lavdi Zotit, as e kërkova, as e prisja, dhe ishte bekimi Perëndis. Pastaj shtëpia ku jetoj, pjesën e saj gjysha më la mua dhe ne po paguajmë edhe pjesën tjetër, por dua të them edhe kjo ishte një dhuratë. Po ti çfarë kupton? Kupton që çardo që të shtohet në jetë, që janë bekime, apo jo, merrni dhuratat dhe janë bekime, asgjë nuk të përmbush lotësi shpirtit. Çardo që të marrësh, sado që të bekohemi, nuk do të kemi jetën pa probleme. Nuk do kemi jetë pa lot. Nuk do kemi jetë pa sprova. Nuk do kemi jetë pa vdekje. Po diçka thot Bibla, përsa përlexoja Psalmin 119, është manitës, do të them, po e di kur është manitës. U ndalon dhe i lexon vargjet duke reflektuar. Se unë kam lexuar 3 kapituj të Biblës në ditë edhe prapë do njerëz si hyja dilja, por është pasazh që na tregon lavdin që ka fjala e Perëndisë. Që fjalë e mrekullueshme është dhurata, dhurata më e çmuar. Dhe ndërsa po studioja, kishte njerëz që thoshin, "Gjo, kujdes se lavdia i përket Perëndisë, jo fjalës së tij." E parashysh? Po çfarë thot Bibla? Din çfarë thot Gjoni 1? Që fjala ishte me Perëndin, fjala ishte Perëndi, vetë Zoti është fjala, siç është drita, apo jo? Siç është dashuria, Perëndia nuk është burimi i dashurisë, Perëndia është dashuri vetë, është në thelb, është i shenjtë sigurisht. Pra duhet të them fjala e Perëndisë është dhurata më e çmuar. Dhe di kush e thot këtë? Se i thash ato dhuratat e vogla ose që u rritën, siç na shtohen dhuratat rrugës. Se vjen ditë të dhës, s'marrim më pastaj, por por mbretër kanë shkruar Biblën, si dhe të varfërë, kishtë edhe njërës tjeshtë barinë, po kishtë edhe mbretër. Mbretër që kishin gjithë shka. Se tash, jo durata që kemi mund dhe ti, dhe ata ishin njërës që kaluan sprova dhe e panë, si që është psalmi 119, dhe shumë nga psalmet, fjallë të urta, fjallë a Zotë dhe shplot, edhe nga njërës të pasur që kanë shkruar, edhe nga mbretër, dhe qa këntojnë? Që për ta durata me qëmuar, ishte fjala e Perëndisë. Sepse asgjë nuk të përmbush përveç Zotit. Dhe tek Psalmi kapitulli 119, faktikisht, është psalmi më i gjatë, është kapitulli më i gjatë në Bibël. Do flas pak gjëra të përgjithshme sot, pastaj do shohim se do ecim në gjatë javë. Është një psalm, nëse mund ta hapim, kush ka Bibla, do ishte mirë fakt se aty do rinë Psalmi 119. Që psalmi shkruar me 22 strofa, se janë si poema, apo jo, që kemi të thëmë, psalmen që janë? Janë si poema dhe këngë, apo jo, që këndojnë, himne. Dhe që kemi ne poezin tonë, letërsin tonë, në? Dhe janë 22 strofa me, se cila strofë fillon me gërmën për kace të alfabetit hebraik. Lasim shumë për alfabetin, kam folur dhe me mishta nga Amerika, dhe Mike dhe Shedina për nevojnë që kanë njerëzit të lexojnë, të shkruajnë, apo jo. Dhe këtu jemi 1000 vjet para Krishtit dhe Izraelitët kishin një alfabet. Qa bekim, ja? Kishin një shkrim që adha Zotit. Jo më kotë rriteshin në të shkruar, në mendime. Populli ynë e ka marrë vonë, jo se s'kemi folur, apo jo, qa kemi thënë? Por shkolla e parë shqipe për të lexuar dhe për të shkruar ka qenë ku? Në vitin 1897. Dhe kjo ishte një kohë ku Zoti po punonte kaq fuqishëm me kombin e Izraelit. Dhe thash, ky psalm është shkruar me 22 strofa, dhe secila strofë fillon me një gërmë alfabeti dhe janë gjithsej 22 gërma të alfabetit hebraik. Alfabeti jon sa ka? 36. Ka shumë 37. Kujdesti, ka shkodër. Shkodër është 37. Por, struktura dhe gjëja unike e këtij psalmi
që ju nxis ta lexoni gjatë javës është se pothuajse çdo varg, ndoshta 2-3 vargje, shumë pak, po ta lexoni, flasin drejt për drejt. Për kë? Për fjalën e Perëndisë. Në mënyrë të drejtë për drejtë. Po lexoj ca vargje për shpejtësi. Lum ata që nga i pari, lum ata që kanë një rrugë pa një udhë dhe që ecin me ligjin e Zotit, pra, lumë, lumë ata që respektojnë mësimet e ti. Ka disa fjallë që përdoren, për fjallën e Perëndisë, ligji në gjithë vargjet. Sepse duam apo s'duam ne, kjo botë, kjo univers, jetët tona funksionojnë me ligje. E pra sush të njerë, njerëzit duan të eqin ligje, të ndryshojnë, të bëjnë si duan ata, e nuk është se zgjidhin gjë njerë, prap njeriu shkatrim shkon fund. Por, fjallë e Perëndisë është ligji që krijojë gjithçka dhe që mban gjithçka. Gjithashtu janë fjalë si dëshmia. Dëshmia është një fjalë shumë e fuqishme. Me dëshminë ti ngre lart dikë apo jo, mund të shkatrosh dikë në gjyq. Dhe kjo është dëshmia që jep fjala e Perëndisë, se është e vërteta. Gjithashtu fjalë tjetër që përdoret është gjykimi. Fjala e Perëndisë thotë jo vetëm bekimi, po do të vijë dhe gjykimi. Gjithmonë janë dy rrugë. Kemi thënë kjo botë ka rreth 4200 fe të ndryshme, pak të si sekte të ndryshme, por dy janë rrugët. Çfarë? E vërteta ose e rrenja dhe e gabuar. Dhe prandaj fjala e Perëndisë thotë ka një gjykim kur ne ndjekim rrugën e gabuar. E vërteta qendet në Bibël. Gjithashtu janë quhet statutet, si ligjet e shtetit apo jo, statutet, urdhërimet, shurdrim, nëse Zoti ka thënë dhe ne shkeljim, mund të mos i kemi pasoja tani, po sigurisht diku do kemi pasoja. Rrugët, premtimet e kështu me radhë. Pra çdo varg flet për fjalën e Perëndisë. Pra është një, imagjinoni edhe një herë, është diku në mes të Biblës, gati në mes të Biblës, kapitulli më i gjatë, kënga ose poema më i gjatë dhe jep lavdi gjithmonë Perëndisë dhe fjalës së tij. Aq e rëndësishme është Bibla. Dhe prandaj thash, tu ka shkruar edhe mbretër që kishin gjithçka. Ne ndoshta nuk arrim kur nga ana toksore, ëh, nga ana njerëzore të arrim dhuratat që kishin ata, famën që kishin ata, pasuritë që kishin ata. Po ja ata që kishin, kishin Perëndisën, çfarë shkruan? Dhurata më e çmuar është fjala e Perëndisë. Që lavdi Zotit për fjalën e tij, por pyetja është, a e shohim ne? A e shohim ne kaq të rëndësishme Biblën? Sepse po ta shohim kaq të rëndësishme që shkruan ato që shkruan dhe ky, sigurisht Perëndia e përdori, patjetër që duhet të qëndrosh në të, apo jo? Si tam, duhet luftosh në të. Bibla thot, jeta e krishterë është një luftë e brendshme. Mi disë asaj që duham bëjmë ne nga ana njerëzore, që shumica e gjërave që duham bëjmë ne janë kundërshtim me fjallën e Perëndisë. Instinkti ynë është në shumë kundërshtim me fjallën e Perëndisë për shkak të mëkatit. Prandaj duhet një luftë që të qëndrojmë në të, ta lexojmë, ajo që kemi thënë, ta përtypim, ta kuptojmë, ta meditojmë dhe të dimë si ta zbatojmë. Dhe kjo duhet lufta deri në fund fare. Gjithashtu kur shohim në fjalën e Perëndisë tek Gjoni kapitulli 1, duha shkëm pak të Gjoni, rëndësin e fjallës. Ungjilli i Gjonit është një nga ungjit e drejt për drejt që fletë për perëndishmërinë e Krishtit. Dhe vini re, Gjoni kapitulli 1, vargjet 1-4, thash, a mund të lavdrohet fjallë e Perëndisë? Sigurisht që po, sepse i ka të gjitha atributet e Zotit. Dhe shqita të duhet, vargjet 1-4. Në fillim ishte, kush ishte? Fjala. Dhe fjala ishte me Perëndin, dhe fjala ishte Perëndin. Ai fjala ishte në fillim me Perëndin, të gjitha u bën me anë të tij, fjalës, dhe pa atë nuk u bë as edhe një nga ato që janë bërë. Në të ishte jeta, dhe jeta ishte drita e njerëzve. Dhe vargu 14, dhe fjala u bë mish dhe ndenjë ndër ne, dhe ne soditëm lavdinë e tij si lavdia e vetëm lindurit nga Ati, plot hirë dhe të vërtetë. Dhe Bibla thot një gjë manice që nuk do shkëputemi dot. Perëndia krijoi gjithçka vetëm me anë të fjalës. Po studioja pak nga Zanafilla, se kisha pjesë mesazhit të se di që ngarkohet pastaj, por
dikush po thoshte Sanafila, krijimi i Perëndisë, nga kapitulli 1 deri në kapitullin 10-11, përbën gjithë rrjetën e jetës dhe pse bëjmë ato gjëra që bëjmë. Sepse Sanafila 1 ç'a thot? Në mes ka gjithë. Sanafila 1 thot si u krijua bota. Ai përgjigje si u krijua bota. Sanafila 1 na thot pse vuajmë. Ë 1-10. Pse ka lot? Pse ka vdekje? Dhe kush thoshte pse kemi 7 ditë javës? Është krijimi i Perëndis. 6 ditë krijoi ditën e 7 apo jo? Ë dha pushim. E pse duhet shpëtimi apo sakrifica? Sepse ke Zanafila 3:15, çfarë tha Zoti? Që ai do të shtypë kokën e djallit nga fara e gruas, nga trashëgimia e Krishtit. Gjithë baza e jetës që ne ndërtojmë sot vjen që nga krijimi i fjalës së Perëndis. Në këtë rast ai po flet fuqinë e fjalës që krijohet nga hiçi. E dyta çka do? Fjala u bë mish. Erdi në formën e Krishtit. Dhe e treta është dhe fjala e shkruar e Perëndis. Kjo mban gjallë gjithë jetën dhe luma e njerit në fakt që kupton, qoftë i varfër, qoftë shtresë mesme apo i pasur, që kupton se dhurata më e çmuar që ne kemi nuk janë dhuratat e përditshme, nuk janë pasuritë tona që mund na shërbejnë, por është fjala e Perëndis. Krijoi, rikrijoi, na ringjalli apo jo dhe na jep mënyrën e duhur për të jetuar. Tani po shkojmë te psalmi prap, kthehemi pak te psalmi. Psalmi kapitulli 119. Do shohim pak momente se tham sot do shohim një vështrim të përgjithshëm mbi psalmin 119. Pse shkroi psalmisti këtë thonë? Shaj që them shpesh, a i nuk po bënde një mësim thjesht teorik, apo jo, sigurisht është dhe teori, është dhe teologi. Por a i po të regon atë që i ndodhë të njetë, sprovat që po kalon të. Dhe duke lexuar, duke qëndruar fjallën e Zotit, duke i lejuar Perëndis, Biblia thotë, partën kura i shkruan këtu, që a i gjeti në të lumëturin dhe bekimin. Ki ishte ndoshta, gjëra, kërpërësush? Por, lumturinë dhe bekimin e vërtetë e gjetim fjalë. Le të lexojmë vargun 1 dhe 2. Që këtu nis psalmi dhe thot: "Lum, kush është i lumtur pra?" Pyetja është kush është i lumtur? Lum ata që kanë një rrugë pa njoll dhe që ecin me ligjin e Zotit. Kush është njeriu i lumtur thot psalmisti? Është ai që ndjek ligjin e Zotit. Dhe e dyta thot: "Lum ata që respektojnë mësimet e tij e që kërkojnë me gjithë zemrën." Njerëzit e lumtur nuk janë ata që marrin detyrimisht shumë dhurata, thamë. Njerëzit e lumtur nuk janë detyrimisht ata që kanë shumë. Gjithë ne aspirojmë në epokën që jetojmë, çfarë janë kërkesat më të mëdha njeriu? Punë më të mirë, pagë më të mirë, shtëpi më të mirë, ndryshoj makinë më të mirë, apo jo? Kushte më të mira, veshje më të mira. Çfarë kemi thënë? Nuk janë detyrimisht të këqija. Mund të jenë bekime të Zotit. Por realisht lumturia e vërtet do të vijë vetëm kur ne kemi një dëshirë të qëndrojmë fjalën, ta kuptojmë edhe ta zbatojmë. Sepse e di pse dhe njerë, sepse ajo është fjala e Perëndis. Ai e di më mirë ç'është bekimi. Gjithë njerëzit kërkojnë të lumturinë jetë, dhe psalmisti thotë në fjalën e Zotit gjeta bekimin dhe lumturinë. Gjithashtu çfarë gjem tjetër? Gjim jetën, shohim vargu 25, do kalim ca vargje. Vargu 25, unë bie për mbys në pluhur, se thash, këta janë shumë personale, po t'i lezoni, dhe uroj që t'i lezoni gjatë sa jave. Unë bie për mbys në pluhur, kini djerë në njerë si ku djerë në pluhur? Ne nga pluhur i vim, thot Biblia, regulohemi, vishemi, bojemi qikë ndryshe, po në njerë jetëa na këtem prapë në pluhur. Në rënon, jo vetëm kur zova, u bëra pjesë hëngra dhe dhe. Dhe psalmisti thot, më ringjall si pas fjallës sate. Dhe disa vështirë është beso që fjalla të ringjall. Ne duham shumë, apo jo, duham ringjallje tjetës fizike, tham, ringjallje ekonomike, ringjallje materiale. Zotë thot, a i në ringjall jetën e brendë, që atë që humbëm dhe më katë. Dhe ndaj psalmisti thot, në fjallë e përëndis jetë, jo vetëm lumë të rinjë dhe bekimin. Po gjeta edhe një jetë të
Ore, a ndihemi ne kështu kur vim te Bibla, se kjo është pyetja personale. Tjetër, çfarë gjeti ai? Gjeti dritën. Sa interesante. Dritën e kemi këtu, po ta më gjyshën atë. Por siç thon vargu 18, thotë, hap sytë e mi, a i shikonte, a i shte njeri që dinte të shkruante, a i shte njeri që dinte të lexonte, a i shte njeri që dinte të punonte, si gjithne, apo jo, dinte të mendonte, është një lutje sinqertë, kur pa Biblën, kur pa fjallën e Zotit, që ato, hap sytë e mi dhe unë do të sotis, apo jo, që ato të do të sotis, do shijoj, do mrekullohem duke parë, pra jo po ecim rrugës me makinë dhe ato arrim në destinacion, por po sotis natyrën, ju ka ndodhur ndonjëherë? Është e mrekullueshme. Dhe i thot, hapi sytë e mi dhe unë do sotis mrekullit e ligjit tënd. Dhe nuk do t'i hyjë gjatë se kush është ligji, pra fjala e Perëndis. Gjithçka është krijuar nga fjala e Zotit. Kjo mrekulli është krijuar nga fjala e Zotit. Dhe ligjet frymërore, kur ne japim, do t'ju jepet, thot. Kur ti fal, do të falësh. Kur ti jep dashuri, do të marrësh. Janë ligje frymërore dhe prandaj psalmisti thot, hapi sytë e mi Zot. Unë shoh, unë kuptoj ca gjëra, unë di të jetoj. Po di çfarë? Si çdo se gjeta, unë mund të them vend pluhur, mund bie përmbys në tokë. Prandaj më hap sytë sot dis mrekullitë e ligjit tënd. A shohim ne mrekullitë e ligjit Perëndis? Kjo është pyetja personale për secilin nga ne. Ne nuk do e shohim dot siç prisja unë dikur kur vija fillimisht, si do e shohim këtë? Që thot pastori, thoshte ai pastori atëherë, ha? Si mund besojo? E di si vinda? Vinda pak nga pak duke qëndruar Bibël, duke lexuar, duke medituar, duke u lutur Zotit si ta përdorim fjalën. Duke e krahasuar jetën tonë nëpërmjet fjalës, si tham, edhe bekimet, edhe rrëzimet. Dhe ne fillojmë sodisim ligjin e Perëndis. Andaj i thotë, gjeta jo vetëm luturin dhe bekimin, gjeta jo vetëm jetën, po gjeta dhe dritën të sodis. Të shoh, vargu 105, një varg që e kemi përdorur shpesh, është prapë te psalmi 119. Fjala jote është një llambë në këmbën time dhe një dritë në shtegun tim. Pra çfarë thot psalmisti prapë? S'di të eci unë. A dim në të eci? Ne kemi ecur dhe pa Biblën. E dini që kemi ecur pa Biblën. Por fundi është prapë shkatërim. Psalmisti thot kur shoh rrugët e tua, që të ecë si pas fjallës Perëndis dhe to që kutoj që shkon, vendimet që merë, të paktën ti fillon edhe i përbal me fjallën e Zotë. Jo që më duket mua e mirë. Qa kemi thënë, ka shumë gjërat mira që na duken, po në fund cilin shkatrim. E provoj që në fillim Adami dhe Eva, që i kishin gjitha. Por, thot, fjallë e ote është një lamë në këmëtime, një dritë në shtegutime. A i gjeti dritë, po jep lavdi Zotit të kësarmi 119. Është dhe një varkë, 130-a, zbulimi i fjalëve të tua ndriçon dhe u jep mendje njerëzve të thjesht. Tani është manice, sa më shumë shoh njerëz që nuk besojnë, tani edhe brenda kishës, edhe ne besimtarët kemi momente krenarie, ëh. Nëse e njohim veten, nëse e shqyrtojmë, do njëra duket se dim shumë. Do njëra duket sikur vetëm ne japim mend të tjerëve. Por bota, sidomos bota atje, ka një krenari të madhe kur është kundër Perëndis, sepse do të japi lavdi një orisë njerëzore. Dhe psalmisti thotë vargu 130, zbulimi i fjalëve të tua, kur arrita të kuptoj fjalën tënde. Ma gjën sa e shtrinjt ishte Biblia, pra. A që them shpesh, ne e kemi, sa e rritën Biblia këtë ande, sa e prishën, sa e nuk përdoren, e i thotë, zbulimi i fjalëve tua në driqon, sigur ndizet po që në rësire, ke prazë, o, tani po kuptoj që është jeta. Tani po kuptoj pëse edhe kur bëj këtë, nuk mecën. Tani po kuptoj që qëfar doj që të bëj këtë jetë, në fund paga më katit është vdekja. Tani po kuptoj që nuk që kam krijuar vetë, apo nga hiqi, po jemi krijuar nga Perëndia, nga fjala e tij. A që fuqishmë është. Dhe thot, dhe u jep mendje, këtu e nisa, kujt i jep mendje, dikujt i jep. Njerëzve të thjesht. Edhe më i varfër. Edhe njeri ju me një shkollim të jashtëzakonshëm, apo jo? Se mos trembemi, sa më shumë shkollim, lavdi Zotit, Zotit mund nga përdori, edhe më shumë, apo jo, me shkollimin.
Por, po nuk e fjalën e Zotit. Prap keni parë apo edhe shkolluar që prap kanë cikletat e tyre, vuajtjet e tyre. Shkatrimi është diku një kthesë mbrapa. Por ai thotë njerëzit e thjesht bëhen të mençur sepse ndriçohen nga fjala e Perëndisë. Ai jep lavdi fjalën e Zotit. Është diçka shumë konkrete. Kuptojmë, nuk është vetëm besojmë Zot. Po jep lavdi diçka e konkrete që e lexon, e kupton, e thotë me fuqinë e Perëndisë mund ta zbatojë dhe çojë bekimet e tij. Pra, gjeta lumturinë thotë, gjeta jetën apo gjeta lumturinë dhe jetën bibë. Gjeta dritën tjetra, shpresën, vargu 67. Vargu 67, para se të pikëllohem, ende shasande e këndej, por tani ndjek fjalën tënde. Ti pra se ku pikëllohesh? Ende sa ndej ke çfarë thotë, ke humbur të shpresën, s'di ku shkosh. Nuk, po si shpam ke amë, si jam e kaluar, pra do shkojnë nga një det tjetrin, do enden, do kërkojnë, po prapë nuk do gjejnë. Dhe paragrafi 67 thot, atëherë kuptova që duhet të ndjek fjalën tënde. Fjala e Perëndisë na jep shpresë. Kur është vënë, e kam thënë edhe tjerë, kur kam lexuar emrin adoleshent apo jo, kisha baptiste, shpresa e re, i vjen shumë mend të rinve për shpresën? Si mendoni? E përdorin shumë fjalën shpresë? Nuk e di në Amerikë, po. Të rinjt janë, ajtë bëjmë gjëra, përflasemi, hidhemi, nuk, apo në atë moshë, thotë, nuk kemi shumë mençuri, vizion. Dhe duke u rritur, duke kuptuar që është dhe në Bibël, dhe shua, shkoxha e më rrë rëndësishëm. Është një shpresë e re, sepse është një shpresë e përjetshme, është një shpresë e sigurt në Zotin. Nuk është një shpresë e përkohshme. Apo jo, gjeta punë, fitova para, ndërtova familjen, ngrita dhe shtëpinë, dhe paga e mëkatit, është vdekja në ferë, në pluhur. Dhe në humbje, thot Biblia, nëse ne vuajmë nga nxehti, po ferri që është përplues. Samanice, ti gjen një shpresë të re, por prapë duhet kohë të lexosh Biblën, a kupton, të rritesh në të. Dhe vetë psalmisti thot, kjo është një shpresë e re që kam, në fjalën e Perëndisë. Tjetra, vargu 87, jo falë, se kam shkruar gabim, vargu 41, thot, le të më arrij shpirt madhësia jote, o Zot, dhe shpëtimi yt si pas fjallës satë. Ku do e kishim ne shpëtimin, nëse nuk do na e thoshte fjalla e Perëndisë? Sa njërë, sa breza kanë jetuar para nesh? Apo jo? Bashorë, bashorte, vlezër, prindër, gjyshër, çfarë morën ata? Psalmisti, duke qëndruar fjalën e Zotit, thot, si pas vargu të njërë 21, le të na arrish shpirtmasia Zotit dhe shpëtimi i ti si pas fjalës së ti. Fjala e Zotit siguroj shpëtimin për atë. Fjala e Zotit siguroj shpëtimin për ne, sepse na thot çfarë? Të gjithë ne jemi çfarë? Mëkatar. Të gjithë do paguar një ditë për mëkatet tona, sepse Perëndia është i shenjtë. Por, nëse pendohemi dhe pranojmë gjakun e Krishtit, fjalës që u dëmish për ne, ne do kemi jetën e përjetshme. Prandaj psalmisti thotë, "Jo, fjala e Perëndisë na tregon shpirtmasinë e Zotit. Ai që ka çdo gjë në dorë, që ka çdo pushtet, që është më i drejti, apo në ndonjë, unë jam i drejtë, si ma the këtë? Zoti ka çdo drejtësi, ai ka shpirtmasi. Dhe na jep shpëtimin. Po kjo nuk është diçka thjesht e thënë, po vjen nga fjala e tij, që është e sigurt." Gjithashtu vargu, ecim pak, vargu 34. Çfarë na jep fjala e Perëndisë? Për çfarë lavdronai? Keni nevojë për mençuri ju? Dhe unë. Çfarë kemi nevojë? Dhe thot, kujtohet në shkollë. Shkojmë për fëmijën ndonjëherë, thoshte një prind mësuesit. Çi duhet matematika çunit ose gocës, se babi janë të shënë mësues matematike dhe ti mirë. Atë me atë shkoj mirë në muhabet. Por ke shumëzimi pjestimi, kemi makina logaritëse. Moj zonjë ta, po fëmija duhet mësoj dhe të logikoj pak. Ke parasysh, kjo është një gjë e vogël që po themi ke ushtrimi. Por njeriu duhet mësoj të reflektoj. Sepse sa më të thatë do rrim në mësime, aq më pak do të dim zgjidhin problemet e jetës. Dhe kështu është dhe me fjalën e Zotit. Psalmisti thot, më duhet mençuria e Perëndisë. Andaj thot vargu 34, më jep mençuri,
dhe unë do të ruaj ligjin tënd, po do të respektoj me gjithë zemrë. Mi jep mençuri çfarë punë zgjedh, pse ta zgjedh të punë. Mi jep mençuri çfarë shkolle zgjedh, pse po e zgjedh të shkollë, vetëm për fituar para më shumë. Mi jep mençuri pse po e zgjedh të partner për jetën, vetëm për shtyr një jetë. Biblia thotë, nëse bëjmë çdo gjë që hajmë, pimë, ta bëjmë për latinë, Perëndis, vetëm atëherë do ketë vlerë të përjetshme. Dhe prandaj psalmisti i lavdëron Biblën, atë psalm 119, sepse ai thotë, fjala e Zotit më jep mençuri. Çdo do të japë mençuri, që kur ti vepron, bekohesh. Nuk ecim pastaj si të marrët, edhe kur na duken mendimet tona shumë logjikshme, e ke parasysh? Prapë nuk do të thosë se do bekohesh, sepse kemi nevojë për mençurinë e Zotit. Vargjet 29 dhe 160, a i lavdron fjallën e Perëndis për të vërtetën. Vargjë 29, thash dëshojmë disa vargje për gjatë i psalmi, sepse janë ndoshta baza që kërkojmë dhe në njetë. A kërkojmë në bekim e njetë? Po apo jo? A kërkojmë në lumturi? A kërkojmë në menquri? A kërkojmë në të ndryqohemi? I gërisht, a i prandaj lavdron fjallën e Perëndis. Vargjë 29, thot, mbam largë nga gënjeshtra, dhe në hirin tënd bëm të njohur ligjin tënd. S'po them vetëm gënjeshtrat e zezat, barna që gënjejnë, por edhe gënjeshtrat e jetës, çfarë ndjekin. Adami dhe Eva u gënjyen. Ishin çdo gjë u gënjyen, çfarë kemi thënë? Për një gjë më shumë. Po nuk ishte ajo që tonte Zoti. Thyen fjalën e Perëndis. Dhe atë thotë psalmisti, dhe unë di, thotë, po, nga njëherë kam frikë se zgjidh gënjeshtra, ai e thot shumë sinqert fakt tek vargu 29. Thot, mbam larg nga gënjeshtra, se i afrohem, ndonjëherë kap, ndonjëherë jam me gënjeshtra. Por të lutem Zot, ndihmo të qëndrojmë bibër të njohë vërtetën, se sa më shumë njeh vërtetën, aq më shumë do njohësh gënjeshtrën në jetë, e cila na pengon fakt që të marrim bekimet. Te vargu 160, shuma e fjalës sate është e vërtetë. Dhe të gjitha dekretet e tua të drejta qëndrojnë për jetë. Bilanci, në fund, apo jo, të gjithë gjërat që ndodhin, Biblia thotë të ndodhin si që thotë Perëndia. Nga Zanafila, ku jemi ne tani, apo jo, në epokën tonë, e deri kur vi koha e kujtë, e zbulesës. Ajo që thotë Zoti, do të ndodhi. Vargu 28, psalmisti jep lavdi fjalës Perëndis sepse ai gjeti inkurajimin. Vargu 28 thotë: jeta ime tretet në dhëmbje. Së tash kjo është diçka edhe poetike, është edhe him që ai këndon. Ke parasysh kur tretesh në dhëmbje? Të ndryshet shpirti apo jo? Fillojnë sigurisht dhëmbjet e kostat dhe muskujt. Ku ke ndonjë sikletë madh? Ju ka ndodhur apo jo? Je si i kontraktuar totalisht. Me zimër frymë, nuk thon kot që smundje të vjen shumica nga stresi. Dhe thot vargu 28, jeta ime tretet në dhëmbje. Më jep forcë sipas kujt? Thjesht o Zot më jep forcë, na e Zoti forcë. Sigurisht e thedhaj, por sipas fjalës sa dhe një pjesë e sprovave, një pjesë e vuajtjeve na vjen sepse ne nuk qëndrojmë në fjalën e Perëndis. Dhe psalmisti e pakte. Vargu 14 thot, ai gjeti gëzimin. Gëzohem duke ndjekur porositë tua, ashtu sikur të zotëroja tër pasurinë. A ne afola pak për mbretrit, për pasurinë? Ne që jemi këtu, po të fitonim një pasuri papritur, do gëzonim apo jo? Do ishte gëzim shumë i madh. Hare, dhe prandaj ai e lidh kaq bukur dhe thot, gëzohem duke ndjekur porositë tua, sikur zotëroja tër pasurinë. Kush është pyetja? A e gjenë me këtë në jetën tonë personale? A e shohem, a kemi gëzim që kur e bëjmë atë që thotë Zoti, ndodhë. Në base nuk kalon pas prova. Po në fund, i ke paqen shpirt që bërë atë që thotë Perëndia dhe që Zoti bekon kë shpirtin tënë, ti e gëzimin dhe paqen. Ama gjenë dhe diçka tjetër, gjenë dhe qortimin, vargu 21. Ti i qorton krye lartët, që janë të mallkuar sepse largohen nga urdhërimet e tua. Prandaj tash edhe ne si besimtar ndonjëherë kemi edhe ne sprovat tona. Por kur vim te fjala e Zotit çfarë gjen? Për ulje. Krishti për ulje vetë, fjala u bë mish dhe u për ulje dhe ndenjë ndër ne për na bekuar fat.
Dhe vargu 89, me këtë varg do ta mbyllim, do bëj 2-3 komente këtu dhe do mbyllim. Është një nga bazat e sigurisë tonë në fjalën e Perëndis. Vargu 89 thotë, se miku faqe. Është dhe vargu që duhet ta kisha nxjerr, por s'ka gjë më tani. Në moment, psalmisti, ndërsa reflekton për fjalën e Perëndis, ndërsa mediton, ndërsa kupton bekimet që vijnë nga ajo, ndërsa kupton korrigjimin që mund të marrë, përmendën shumë vargje, te vargu 89 çfarë thotë? Gjithnjë, jo vetëm sot, jo vetëm kur më intereson mua, e ke parasysh? Jo vetëm përkohësisht, por psalmisti thotë gjithnjë o Zot, fjala jote është e qëndrueshme ku? Në qiell. Tani, mua më lidhet këto kohë, po gja me atë që thotë Krishti te Mateu, e kam shkuar dhe këtu, Mateu kapitulli 6, që ta Krishti, u bë vullneti ytë në tokë, si që është në qiell, nuk u krahason mrekullit e qiellit, u krahason për sosmërinë e qiellit. Si mund të jemi ne të sigurt, të bekohemi, nëse ecim me planet tona, pa kërkuar vullnetin e përsosur të Perëndisë? Dhe diçka thotë Bibla, nuk është vetëm magjike, Zot na jep vullnetin e përsosur. Sigurisht që Zoti ta jep ashtu në dëshirën tënde të sinqert. Pa i thotë, unë kam sjellë fjalën e përsosur. Ti e ke në dorë, ti e ke në prerë. A shikon ti dhe unë këtë si fjala e përsosur e Perëndisë? Që di çfarë? Na bekon. Pavarësisht çfarë kalojmë në jetë, na jep paqen, sigurinë dhe gëzimin e brendshëm që mendoj unë sot mungon kudo, mungon dhe njëtë tonë arë pasere, dhe është ajo që njeri nuk blenë dot. Mund të ketë dhe para, po qa nuk blenë? Nuk blenë dhe pashë, gëzimi. Ato që premtoj Krishti, apo jo, pashë dhe gëzimin e brendshëm. Dhe të qojmë tre momente këtu, pra e para thotë gjithë një, fjalla e thënë, është fjalla në ebraisht, nuk është se basë e popësëm ebraisht, por olam, që do thotë, ose ka kuptimin, për gjithmonë, pambarim. Ajo që Zoti thot, ajo që ti lexon këtu, apo lexon dhe njërë Biblën, studion, ajo që ai thot, do ndodhi sot, kur? Nesër, pas nesër, do ndodhi gjithnjë. Andaj duhet të vritemi dhe t'i lutemi Zotit që ndrojmë fjalën e tij, se do unë ti, dhe sinqerisht më ndodh, sot e zbatoj, nesër, them, pritëse më duket se që nga më mirë kjo që mendoj unë. Kjo do ndodhi si sot fjalë e Zotit. Gjithnjë. Nuk do të vi kur një kohë që do zbulojmë se fjala e Perëndis nuk është e vërteta. Sa herë kemi bërë planet tona, ose kemi thënë do bëj kështu, dhe pas sa vitesh, apo jo, si jemi atje ku mendoni. Kurse fjala e Perëndis nuk ka asnjë kohë që nuk do të ndodhë si që thotë ajo. Gjithnjë. Andaj është mirë të rritemi jo vetëm vetë, të rrisim dhe fëmijët tanë, dhe njerëzit tanë, të inkurajojmë që fjala e Zotit qëndron gjithnjë. Ajo që thot Biblia, do të ndodhë. E dyta, që kemi aty, që do të është? Gjithnjë o Zot, fjalla jote. Tani, këtu ka shumë fjallë shkruar, është shumë? Biblia është shkruar në 1600 vjetë, ka shumë gërma, mund t'jenë me miliona, miliarda, nuk e di kush ka për statistika. Ja, ju një ditë, kush e gjenë sa gërma ka. Po, e di që do të Biblia? Fjalla jote. Thot në njëjës. Qa do thot? Do thot që fjale e Perëndis është e gjitha. Nga fillimi, deri në fund. Jetojmë në epokë, jo vetëm sot, gjithmon ka qënë, por sot mund tjetë më e fuqishmë sulmi edhe në antë rrjeteve sociale, medjave, delë më shumë pa. Fjale e Perëndis sulmojnë kapituj, sulmojnë libra, dhe sa interesante, psalmisti thot e gjithë fjale në njëjës. Sa e rëndësishmë është kusht? Zanafila është edhe kush? Levitiku, janë ato numrat, ku janë emrat, që gjithmonë janë të bezdishëm për të lexuar. Ju kanë dhënë apo jo, kur lexoni këtë Biblë? Të bëna ato emrat pa fund. Po di çfarë? Janë të rëndësishëm në kontekstin e të vërtetës, të historisë, të përcjelljes fjalës Perëndis. Nuk janë kod aty. Sigurisht në mbase nuk do mësojmë shumë nga emrat. Po mos harroni gjë. Emri është jetë. Ke emër ti. Se cili nga ne ka një emër. Një emër do thotë është një jetë, apo jo, që Perëndia e përdori. Është manice që çdo libër i Biblës, psalmisti thotë fjala jote. E kuptojmë?
libri, Biblia, gjithmonë fjala jote. Dhe ne duhet lutemi fak Zotit që çfarë? A besojmë gjithë Biblën. Përmenda pak atë zanafillën. Zanafilla, manice, ndoshta do bëni studim të incishëm. Zanafilla është ajo që ka përcaktuar kursin e gjithë gjërave, pse ndodhin, apo çfarë tham, pse i bën gjërat si i bën, pse gëzojnë, pse vuajnë, sepse gjitha vijnë nga ajo që ndodhet te zanafilla, te krijimi i Perëndis këtu në tokë. Është manice fakt. Dhe fundit është fjala e qëndrueshme e Perëndis, ku? Në qiell. Andaj tha, pse kemi siguri këtë Bibla? Sepse gjithmonë do ndodhë ajo që thot, apo jo? Sepse është fjala e Perëndis dhe se është e qëndrueshme në qiell. Çdo që themi ne dhe shkruajmë do kaloj një ditë. Por fjala e Zotit është në Perëndin. Çfarë thot Bibla dhe njëherë? Fjala ishte Perëndi, mund të ndjekim Bibla. Apo jo, kanë ndjekur Bibla, goxha, më kujtohet historia e Çaushesku në Rumani, se zdoa t'i vita njëse, të dhëm kapim një histori, dojgji por anga froni, humbi, u vra, sot ka kisha atje. Sepse fjale e Perëndis nuk do e gjithë gjithë se u dojgjë, sigurisht është e keqe, po u dojgjë, sigurisht është turë. Ose, vetëm kjo letër është fjale e Perëndis, fjala është vetë me Perëndin. Ama, kur ne kuptojmë sa rëndësishme është, kjo duhet të rëndësishme për nësë. Se fjala e prekshme e Zotit është Biblia që ne mund të lexojmë. Dhe është e qëndrueshme në që do të qëndrueshme? Që nuk lëviz. Kur ndërtojmë grada qelat, po lexoja diku, themelet në duket ishin, varet nga lartësia, mund ishin 20-30 metra thella. E dhe që do 30 metra, sa palatit 10 katësh. E përësysh, se bëhen shumë fort, atë fuqishme. Dhe një vjetë shtatori në Amerikë, po edhe tërmetet në botë, tregojnë që dhe ato bijen. A kute, ato bijen. Nërsa fjala, kjo fjala, nuk ka shanse të lirë. Sepse është e qëndrueshme si shtot Biblia qëfarë? Në qije. Dhe mbyllim me Hebrejve kapitullu 4. Tani, pse nga duke të njerë si kur së shka qaktive Biblia? Sepse, dipse, sepse Biblia thot që ajo nuk ka asgjë magjike nëse ne nuk e lexojmë, nuk e fusim zemër dhe nuk vendosim ta zbatojmë. Sepse shiqa thot e breve dhe me këtë të mbyllim kapitulli 4, vargu 12 dhe 13, ku ky është shkrimtar tjetër tani, në dhjatën e re, dhe thot, prapë me njëjës, fjala e Perëndis është e gjallë, vini re, kur është e gjallë? Dhe ve pruesit, kur ti qëndron dhe e lexon atë. Edhe kur s'kupton, edhe kur është e vështirë, kur ti ke atë dëshirën për ta lexoj një herë, dua ta kuptoj. Kur ke dëshirën e mirë. Dhe thot, fjala e Perëndis atyre bëhet e gjallë dhe ve pruesit. Siç e shohim jetën e kujt? E psalmistit. Më e mpret se çdo shpatë me dy tehe. Zhvarmanitës dhe depërton deri në ndarjen e shpirtit dhe frymës, të nyjeve dhe të parca. Çfarë po thotë kur lexon Biblën me tendencën ta kuptoj apo jo, ta të ndryshoj, ta zbatoj, e kemi bërë mesazh për këtë vargun, është aq e fine, aq e hollë apo jo, saqë të bën ty të dallosh kush do të dallonte nga ne ndarjen e shpirtit dhe të frymës. Kemi thënë fryma është ndërgjegje apo jo, zemra, sinqeriteti jon, shpirti janë ndjenjat, emocionet. Si mund t'i ndash këto aq kollaj? Kur na thoshte pastori dikur, i thoshim ne kështu e ndjej, duket e mirë, jo, ndjenjat lëvizin. Ke parasysh, sidomos burrat, se gratë s'marrin lëvizje shumë ndjenja, po. Ndjenjat lëvizin, jemi të lumtur sot, e ke parasysh, hop, tentojmë të jemi më të dashur. Kemi stres, zdurojmë. Po morë vendime në ndjenja, ka shumë mundësi të gabosh. Sepse në momente ndjesisht larta, po edhe veprimet ekstreme. Por, ku qëndron fjallën, thot, mund të ndaj ndjenjat, imaginote, nga ndërgjegja, nga e drejta, nga e vërteta. Si kur se ndaj, thot, kush? Nyjet dhe palcat. Dhe është në gjëndje të gjukoj mendimet dhe dëshirët e zemrës. Dhe në bjulla me këtë pra, që thot Biblia? Kur ne qëndrojmë në të, kur ne letëzojmë,
Kur ne shohim ato gjithë ato vargje që përmenda nga psalmet, se si funksionon fjala e Perëndisë në të vërtetë, në përditshmëri, atëherë do shohim vërtet këtë ndarje, këtë veprim, të fjalës së Perëndisë në zemrat tona edhe në veprimet tona. Kështu që le të japim lavdi fjalës së Zotit, ta bëjmë ndoshta edhe më të dashur për ne. E di që të gjithë kur vim kishe kemi tendencë të themi Bibla, po sa e hapim, sa ushqemi në të çdo ditë, dhe sa e shohim praktik, që është e gjallë dhe vepruese. Pse? Sepse është një fjalë gjithnjë, do të ndodhë është me Zotin dhe qëndrueshme në Jeshuën. Që lavdi Zotit për fjalën e tij, le të lutemi së bashku. Perëndit falenderojmë Zot për psalmin 119, qofse do studionim gjithë vargjet, do rinim këtu jo gjithë ditën, po do shta shumë më gjatë. Dhe është një psalm që psalmisti o Zot duke qartë që e shkruan në frymëzimin të ndo përëndi. Duke qartë që a i shpreh gjithë vuajtjet e jetës, po edhe bekimet të përëndi, që vinë kur qëndronë fjallën të ndër. Falenderojmë Zot që si a i edhe ne e kemi ka qafur të Bibël, edhe mund gjemë në të si gjithi psalmisti jetën, sigurin, inkurajimin, shpresën, gëzimin, pashën, korrigjimin. Andaj të lutëm o Perëndit, prekë çdo të ri e të rritur këtu o Zot, që jeta jonë e krishterë të jetë pak më shumë se sa thjesht ardhen kish, apo emri krishterë, por të rritemi të gjithë o Perëndit në studimin e Biblës, në kuptimin e Biblës, në bërin e pyetjeve, që shumë rëndësishme për të kuptuar se të gjithë ne kemi nevojë. Të rritemi, të dëgjojmë dikë që mund të jetë më i rritur se ne në besim për të na mësuar, për të na inkurajuar. E ta marrim Biblën me vete, o Perëndit. Në çdo ditë, në çdo plan që bëjmë, në çdo veprim, në çdo gjë që zgjedhim në jetë, siç tha edhe psalmisti, që të na ndriçosh, o Perëndit. Jetojmë një botë plot drita sot, përsirë totale, shpirtërore, humbje për jetë në fe. Që na ndihmo Perëndit gjithë ne që të marrim një vendim për ta bërë çdo ditë me sinqeritet, duke u rritur në fjalën tënde, o Zot, duke e zbatuar, sepse shohim qartë që është një fjalë e vërtetë, është e përjetshme, krijoi jetën, na dha shpëtimin dhe na mëson edhe rrugën e duhur për ne. Ndihmo ata prej nesh që ndoshta janë këtu, duan të marrin shumë gjëra, unë e të tjerë nga ti, o Zot, bekime. Na ndihmo të marrim në zemër dhuratën më të shumuar që na ke dhënë, o Perëndi. E di që shpëtimi po dai gjendet në fjalën tënde, o Zot. Unë të lutem, o Perëndi, që nëse është dikush pa Krishtin, ndihmo, o Zot, që t'i japet mendja, sytë dhe të pranoj Jezusin si Zot edhe si shpëtimtar, për të siguruar këtë përjetësi në Krishtin. Nëse është dikush nga ne që ka nevojë të qëndrojë më shumë fjalën tënde, o Zot, ndihmo të marrë një vendim sot edhe nga vargjet që lexuam. Kuptojmë që mund të jetë pak e lodhshme të ulesh, të lexosh vargjet, meditosh, përballesh me veten. Kur sa e lexon vargje kupton se sa herë dështojnë. Pa më në fund do jetë një bekim sepse do na japin mençuri, do na ndriçojë rrugën, jo vetëm për ne. Kjo është mrekullia e jetës krishtere, por edhe për të ndihmuar të tjerë, o Zot. Lutem që ti të marrësh nderin, të marrësh lavdin në emër të Krishtit, lutem. Amen. Mirë, në fund, kush ka pyetje, dakord, ose komente, mund të diskutojmë, mund të flasim me njëri tjetrin. Dhe lavdi Zotit për gjithë ju që jeni besnik që vini, mos hiqni dorë, sepse siç e thoja dikujt, që tha, s'mora telefon që të merrja se doja të shqetësoja, se kisha e njerëz, apo jo, dhe ne kemi nevojë, kalojmë kohë me njëri tjetrin edhe të bekohemi. Na mbyllemi një këngë në fund, të ngrihemi së bashku. Mos harrojmë që prokurën nuk ka shërbes, por do kemi me të rinë. Kënga me numër 101, në emrin Jezus 101. Yeah.
Faleminderit që ishit sot me ne. Zoti ju bekoft drekën e mi.